pagu lek të shkallës asnjëri, më i pagu lek të shkallës ju e? Ha? Po normale, la, se si një vipa ju, normale. Më e kam palatin full me vipa, së më pagu asnjëri lek, ati ku truni, mi ku mena, mi ku zari, la. E, u, i, pas ka nartë flamingot në Tiran, e. Qa bo, qumë, e, ku që gëmë? Mos është një vipa. Ua, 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 që po më shojnë syzet. Sara Berisha, hajde në zemra, hajde, hajde. Po ç'kemi, Sara jam, Sara. Sara e, he? Po si e? Mirë, mirë, po këtu e ke shpinë tje? Këtu sipër e kam shpinë, se. Këtu sipër, po s'të vjezore? Po për qatë më vizorë? Super palat, super lagje, super komshin, jam rahat fare. Ashtu, jo mi jo, po s'të vjezore që s'pagu lek të shkallës, ta qëmi, jo. Se piku meni, jam i guzari. Shja, kujdes mëra, unë s'pagu lek të shkallës, po ti ku shi e njëherë? Unë jam Akil Hektori, shkurt qori, gjatë administratori. Po ti që nga një super administrator, sa stil që nke veshur njëherë? Po normale, misara, se administroj ripa, që, vipa. Jo ripa, do më thonë. Hajde, hajde, po ti paske një super punë, mëre, që mërë keve vipa. Po qa, thumi, Sara, amon, këtu në Shqipëri më shtrejnë ka shku kilja Kastraveci, si sa kilja vipit, mi amon. Po pse thuk shua, mëre, po ti jeve shumë bukur, jeve stil, nuk e di, do më thonë, s'kam fjalli e fix për showbiz. Ashtu, o, tip showbiz, e më të folë për këta showbiz, se e di si janë këta, po jo. Pse më se? Jo më fale, se ndoshta jede vetë pjesë e showbiz, po këta janë jashtë një kutë, brënda një mutë. Këto nuk ka të lërojo, sepse këtu imi në koshere dhe ne kemi umor për gjithë familja. Në të lutëm, kujdes me fjallët. E më mirë, më falë, më falë të shimë, falë. Po, e... Qa e kja të kutin më? E, të boli për shtypja? E, dhe ma të regosh pak lutëm. Qa mund të ketë të mrena? Po, kutit pucësh, kek pucës brënda, mi të regot lutëm. Ashtu, e, jo, misa... Të mga që mërë me modë dhe kam qefti di. Kjo është kutia Ua, tani po të shofë më qarkë, që nga një flamingo e për te, Sara Berisha, i duar të rogitje për të. Po pëse ka që madhe kjo fshirëse asyzeve ka që... Po dy burë ka pas kjo vermi, o, Skënderbeu e në unë. Aji, po bra, aji në vend të shamis përdor të batanie për të hudhë valë, se ishte shumë i fort, kurse unë vend shamis përdor batanie për të shi syzet. Normale. Po mirë, mërë. Me shëra fjalla, këto syzet i paske shumë pra, dhe më lesh një gjiro se për një photoshooting se unë mere me blonë. Ua, miku zari, miku menja, miku zari, që më bën kjo më? Ure, këta vipa, din me dona i gjolla, apo veç me të mormë, se miku truni fare mi. Po, Sara, hajdi që tu. Po, si mi më dole dhe ti si këta, shkollat kjo vipja e kadit parë, këtu s'pa e themi jemi brefek publiciteti, këpto veti. Bajta, aty unë i thashe kërkova lek të shkallës. Shumë Unë kujtova që kleringu ishte në i monedë ose kriptomonedë re, kleringu pas ka qenë se e shpreja, unë hajt dy pula, ti asë një, ne të dy kena hongër mesatarisht i pull, e kupto ti? Po, ku ma gjithë e këtë shprejnë, po tani, si përfundim, si përfundim, si përfundim, ta themu, si përfundim, shkova i kërkova 60.000 lek shumë asaj? 60.000 lek? A, për Sara, ta shimos në dërpë. 60.000 lek? Pages mujore më? Ja, si bëjnë këto vipa, e një vipa, qa jeni më? Më thot mu ajo, qiko tha, lek s'kam tha, po të të pragu me kleringu, prit që e kleringu, dhori telefonin ajo, ja ku jam këtu, tha, me administratorin e shkallës, po më kërkon lekët, tha që ka shumë i lezeqëm, tja jap, mos tja jap, tja jap, mos tja jap. A të dha si përfundim? Si përfundim, bëm, a dha, mas qafem, a dha. Miku menja fare. Me thënë dritën mirë, ta pas ka përfundim. Ashtu, dhe? Një bo video ajo. Edhe e hudhi internet, ma mori vesh gjithë fisi që s'jam administrator vipash, po administrator shkale. O, i shkreti ti. E ne i dashnore që kapa me 100 munime, 200 rena, më lanë sekundë, dhe më gjizare, më falë, më kujtes. Ma falë mërë e se mëra kjo kutje. Si dhe tu se si e për këte punti, ma e të ma e detë. A e këtu. Po ty mirë ta pas ka bërë ajo, sepse gënjishtra e ka këmë të shkurtra, pasaj qatë të duhet ty të meresh me këtë pun njëherë. Një gjotë, se vajtët e tjetra unë. Po unë merë me këtë pun për të njëtë me vipar, pra ja, por i me ty unë, do thonë gjithë shokusarës kë. Edhe kjo më duhet, ha, ma të regu, shkurtë të tjetra, pam, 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 derës unë, vajtët e tjetra, pam, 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 derës, doli ajo. O, për që ke? Po sa e cjetë bukur pas ka mërë. E, po dy burra ka pas, bota show bizit mi, Michael Jackson edhe mua, kupto? Aji e bote moonwalking mreps, pap, pap, unë e bëj parç, pam, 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 hajde, hajde, duzë përshaka, hajde tu. Shkova të kjo unë, tha, unë të të pagur me kering, mos i tha shumë, hajde tu, hajde, tha. Tutëm, tha, si fillim para se t'ja blik të shkallës, tha, domin një mosh i qik, tha, t'hudim qik penat, mora unë, një thes knej, lëp, një thes anej si bavë gjush i vizitri me thesat zi,
shkolla, bam, bam, i hova plena të sajt. Tash i thash, do m'japësh lekët i thash? Ja me t'i thash lekët, tha, kjo është ta. Mi aftun që t'pa gjithë lagjën me bukët t'u penat, mi kumenja, më dhe, e! Më dëgjo pak, më dëgjo. Njërë ta ka bërë se... Njërë ta ka bërë se 60.000 lekë për shkall, po janë shumë more ti. Pa, mi Sara, ta shisat keq që gjeni, jeni vipa qa jeni më... Po, vipa im... Do thujet njërë poqi, tak do t'a buqori. Po. Po, do thujet, do luet shkallet, tak do t'a buqori. E dhe fillon edhe pompa, jo po kjo, po... Jo, prejt aty, prejt aty. Pompën do t'a pagush vetë, sa e t'prishet. Mora veshë, po se qka i defekt kjo pompa pëllati t'uj më? Prishet ja për javë kjo. E, ja këti, ju administratori këtë punë bënë. Ashtu? Unë ty nuk do t'se më as akili, as hektori, as administratori, po ty do t'se më abuzue, se këshu që nke. Ue, ne kjo s'doli gjomë, e. Qa bëhe qime? Mendove se do ma hidhje mua ati, e? Kjo mirë pare që s'na dha, po s'na dha s'klerin. E dhe mirë pak ato minuzet Do t'a qisë nomin, jo s'u dhe që du t'ja, po t'a qisë nomin gjithë lagjë, do thëmë Sara Berisha s'pagu u lekët, Sara Berisha s'pagu u lekët. Të lutem, nga skena. Qa fati s'kom që të kom kom shije. O Sara, po prap du fort, prap du fort. Qa, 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 qa